Si ka filluar mas pari lufta, si janë vrasë llopeherëç në Koshare. Na kena pas, jena kanë kam. Si kur djemët, si kur burrat, si kur gratë e padeshit. Tanë kush jena kanë, kena dhanë pak a shumë kontributin tërë me i pritë e me i përcjellë. Kur u filloj lufta, na jena ra, unë me gjithë burë temin jena ra në papaj, dy djemët e mdhaj janë kanë, njënja kanë të posta polis, tjetëri polis ushtarak me të i banë një më qekes me prunë armatim me shunë rast Kosharës. E të posta ka kanë vendi me i rrathu shkijet. Atje ka pas të lilloj ushtari, unë ja u harroj edhe emnat tash, se janë 22 vjetë. Veç, unë në pritje tyne, që është sa në fut armatimi me shku një asharaj që të jena konë, edhe ashtarët armatimi direkt prej Tiranës për asharaj, për atje në Prakaz. Edhe kena pritje për cilë ne kanë lypë njëhem, nuk mujshim me i pru ditën se ne i hetojshin shkijet, se shkijet i kem pas, ishin metra kufinin, i për cilëshim me i përqshim natën, ma vdyll mu shkolle me të arma dreke me të tanë kusha kanë ka mobilizohet me ban luftën në Kosovë. Na thim hare dene të tanë. Si na, si kunjati, si kunjata Feridja, si të tanë gra qika burra jena kanë, sa kena pas mundësi me dhanë kontribut. Atër jena ra në papaj unë e përshnetit tim Kadrien me gjithë shpirt. Se a kanë në qeke, a kanë ju i thani motra, si ja u bojnë gjylpanat e i mjekoj në qeken, me gjithë Ilirianen, edhe me gjithë pa ja u nga trajemnat. Peshtetëria janë kanë, i peshtetëria. I kanë mjeku qeken, i kanë mjeku fshatartë, ku i ka ra puna, ja kanë ba mjekimin sikur u qekes, sikur popullit papaj. Për herë të parë, janë ardë prej Prakadhi. Janë kanë tram mina të rrasa zogit. Edhe ne kanë ardhë dikush qalamit kamen, dikush krahin, dikush dorën. Janë ardë djemë 3, se kush janë emnat nuk jau majme. Kur janë dalë Joniki, të në padeshi, Joniki janë dalë në gusht 98. Gra, burra, thmije, pleshje, kush ka mujt kanë mësy ujezen, janë ranë padesh. Që tu nuk mujshin më arë, se na jena kanë kufin në gryk qkaut, vesh të livadhet e padeshit, o shkua plaki, janë shkua kush ka mujt e u ka qua dikush buk, dikush uj, dikush kas, dikush tamel. Me di thmive mu dhanë diçka me hangër, se ishin dalë, ka ikin të bëmë, ishin edhe të bëmë të amortizuam prej shkijeve, e kena për cjellë janë ike, i ka mon shteti, i ka qua për baramësore, për ku ka mujt e i ka strehu. U kena bënë njëhem me shka kem mujt, u kem të rëzu kos, u kem dhanë buk, u kem shtjell me do ma feza ato plaga, ato thane, shka kem mujt, edhe kanë thonë, na veç jena ka mjekohem, e i kanë qonë bara mësura, i kanë mjekue, edhe kanë thonë, prap do të shkojmë, që shtu të plagosën, do me shkojmë edhe në jetën për Kosovë. Vallaj, na i na kanë ofër me kufinin, arshin natën, arshin të maskuëm, se na ishin shkijet në rast Kosharës. Na jena kanë që tu, zdi, na kanë gjujt, se qësh jena pështuar nuk e di. Të shpia Haziram, se të shpia Hamdi Balisa, ato shpia ta nej, për të lume janë kanë. Ata janë kanë ma lërgë shkijeve, na jena kanë bashkë në gërë këtyne, ve shkojshin prej këtu, e kena një mua, e kena prit, e kena për tjellë djallin e madhë, Bethnikin, e kom pas palis të posta, ajo është kanë, e ka pasaktuar shteti, me i prit krejt Kosovarët, refugjat të
Kosovarë si janë dalë në jedhë. I ka prit plagosën, i ka prit grathmi, e i ka qua, ne i ka kesh, e ka nena, se nuk mu i keme prunë kanë të shpia. Nuk qatër nuk ka mujt. Allah janë shtarë një Gjafer Zgjoka i Skidhjanit, me grua, me 2 djelt, e me qik, janë ardhë, e i kena mojë që të 2 net, e i kena i ka njës djali pjetë poshtë shumë heret, edhe janë i kënë ratë e lakët lërgë, se që të s'kena mujtë me i majtë. Vallaj, e kom kujtim një rast, se më kom nëjnë papaj, kur janë vra shumë në Kosovë, edhe në Ramushi, nuk e di çka ka folë me Nasimin me radje. Edhe janë konë vra shumë, e kom pa Nasim Haradinin si krejt a konë hupë. Gjykimin, tha janë vra shumë në Kosovë, edhe ka mësime, ka shku të uqekeja, ata lypen njëhem, lypen armatim, ata atje, me sa di une, lypen armatim, po nuk s'mujshin, s'kishin ka jau shtin armatimin. Se ish ba gardh, ish në shkijet, prej në qaftë marin, se dek të rasa zokit, janë konë vendi krejti blokur me shkije. Nuk e di si ka fol me radja, ka fol me telefonat, me telefon, veç e kom pa ka fletë dhe kom pa shumë të mërzitun, se tha shumë janë vrarë në Kosovë. Po se ku janë vrarë që atër, edhe po harroj se kalzajke, po harroj se nuk janë baj 22 vite, u rritën djemë të shpërdan, tash edhe shpërdan edhe shpirtje zemra gjithë ka në për shtete, në për punën, në për. Po, që ato të trija janë konë, njën a konë prej peje, Tim Kadrija që të Rostovicë, edhe ajo tjetra, Arbresha, a konë e pesë, kujtoj. Mirë nuk e di. Edhe më kujtojt si mas janë shlirue, a konë edhe një dalë ke mu që keqë, ka të posta më do, këtë a konë e pesë, ka posta emnin besnike. Po mos nuk jam e sakt mirë. Që shton vesh Spitali Baramcurit, atër mjekojke, ma të mundësit e veta tima, po kur ishin të plagosën, ishin shumë me plagë të rana i që ishin në Spital Baramcurit. Jam konë edhe pak smut që atëherë, edhe jam shkua të raporti me ushtar, me timen, e mi ka bon, Tim Kadrija mi ka bon gjilpona, te pojsha, ka përplaset me misha me shpirt me një murë që kinë. Këtu janë ardhë natën të kunati. Kurse 2 kushrit tjera kanë palshua dhe na kem palshua shpinë, vetëm djallit e posta i madhe i tjetri, ardhke me policit kufinit, me ushtarak, me policin ushtarake. Vallaj maj me në bëllë. Pa i maj me në bëllë me Fadil Malake, me Agim Ramadani, me Saliqekje, ja kom marru emnat, Bekselimje, janë kanë bëllë. Mu kanë dalë shumë emnat mas meq. Kush ardhë me familje, na kena përcjell poshtë. E kena qua, e kanë stërhua nej, ka Baramcur, kush e ka prunë familjen, e kena qua poshtë. Familjen ja u kena qua poshtë. Familjen ja u kena qua poshtë. Kush, si i ka dalë familja me gra, me thmije, me që janë dalë Jonikis, sa ujtë janë dalë Joniki. E maj manë si sa të meti plak. Në jeza dalë djali jam, në Anglia i tash, edhe i djali kushrinit burrit shkelzen e ka emnin, një ndale e kanë marrë plakin në shpinë, e kanë djerë pjetë poshtë. Unë e momentin e gzimit, e maj men, kur tha në shlirue. Edhe kur me gzume nuk jam kanë. Ma ka dhanë lajmin djali madhë. Edhe i kom pa ushtarët, ka njësen, edhe më kujtojt një ushtar prej
ta me shkije prej te ka Agim Ramadani vendlinje, në kanë ajo shtarë, e kom pas i karollat, thash, Loke qka kije? Tha, Loke s'muj me shkue. Tha, se mu mytin shkijet se qkoj. Tha, vesh me mësy 4 muj ka Shqipnia me ik, me mësy shtetet. Tha, unë e shpinë teme s'muj me shkue mi pa. As rapt e mi, as fshatin, as familjen, as se si qkoj atje, tha se e kom emnin, tha tash mu mytin shkijet. E kom pas atë moment idhnimi, ma ka mua ju shtari dorën që tu, tha Loke, miru pafshim, inshallah shijem, tha pos unë iki 4 muj shteteve, tha se nuk muj me shkue, emnin ja kom harrua, nuk muj me shkue, tha se mytin shkijet, se kom atje te ka Agim Ramadani vendlinjen, si janë shkijet aty, janë shkije shqiptarë. Vesh më thojshin, Allah më thojshin Loke vesh, Zoti thojshin na një moft, se ka shkojme, ku shkojme, vesh po mësym Tiranën e po mësym Shqipnin, me bo dërmon me ik ka Shqipnia, ka Italia, ka të mojnë. Ushtarët janë në ardhë grupe. Janë në ardhë grupe. Edhe masi janë dalë uniki, janë ardhë dhe janë stabilizuar në papaj. Edhe janë ardhë tjere, janë ardhë polici ushtarake, janë ardhë preja shteti. Më thëshin Loke, e kom lanë Zvicrën, kom lanë Gjermanin, e kom lanë Belgjikën, e kom lanë familjen, e kom lanë. Edhe ishin 3, nuk di ishin me përdor armen. Se ishin 3, ishin të ardhën preja shteti. Dekterja ditë si ka një kret, edhe 97-ën ashin po në 91-shin, nuk e di e ka 90-a, mos të gaboj, nuk e di e 90-a, 91-shi, e kom pas djallë një madhushtar, janë ardhë djallët e Prekazit, e kanë marrë armatimin që kanë altë. E ja ka qua shteti, jo në ardhë, ja ka pru me makinë, i kanë nga kua kualtë. Qështu, edhe me oficera, me ushtarë tëndë, e janë shkue, e kanë për cilë djemë të Prekazit, e t'jashara e dek të Rinujeza dhe janë i kenim atonë. Atëherë, o kanë shumë heret. Atëherë vesh në një, si dalë ke, si shka përplaset me siguru armatime, me munue, me ishi, për atë punë ishi stabilizuam vetëm me bandi shka për me kryu ushtrinë Kosovës për me ban luft në shki. Timen me një mua, tima s'ka pas nevoj, tima ka në zoja vetë, ajo na i kënë rapart, në papaj, edhe ajo ka në ditë e natë nga dishmëri të qëkisë, me gjithë vete të reta. Po ajo kryesorja ka në tim kadrija, ata përshnet, ku do t'je me gjithë shpirt edhe ja prim Zoti marë. Se ajo edhe popullin si e ka pas, si s'janë mirë me shnet, me atë shpirtin e vete, me ato sane të qekes si kanë pas ato i losh, ato sane ka një mua. Allaj, unë me 17 shkurt, jam konë në Tiranë, se jam konë operue. Edhe gëzim matë madhë nuk kom ditë se kur thëmë u shpal shtetë Kosova. Edhe kur është liru e di gëzimin matë madhën e ma. Gjithë sa baj ka ajo rrugë papaje ushtarë. Po janë ardhë dhe do, si nuk janë konë në papaj. Ata nuk e di prej ku janë ardhë. Vesh janë ardhë natën, janë batësh, janë njësë për Kosovë me flamur, janë njësë, po si këta si njëfsh atën si ftyrë, këta janë konë gjithë një në fanë të dejnë, në rrasë zogët të dejnë,
gjithë ka arshin, u kthejshin e arshin, rapajt, u nërrejshin grupe se ka pa marrë koha shumë e keqe. Rake shi, rake ka pak borë, e kur u kanë ra shkijeve, a kanë koha shumë e keqe. Kanë vujt, sa veç ata, kush në gjallë, di çka ka vujt në këtë kodër, se ka marrë shumë keq. Naslimi i fort ballakon. Varmak, vrap poshtë, vrap për pjetë, na i ken papaj, wow, marrë ke marrë ma ti me qka mu përplaske ajo të punë të veta, se unë i kom pas një 2-3 lope, një 20 dhanë, unë i plak i kena pas, edhe vështi, e ta kojshim në rrugë, që ashtu përshëndetshim në rrugë. Me vërmak, vëllaj më kardë kesh edhe para të bëllë, se vujt për i shkive të najerat e me shkua mu ju e nëgë, tash mu ju e nëgë, ashim thaci, si e di 3, si edhe në këtë televizori, krejt 3, ka drejtor që kin, e Jakub Krasniqi i plakun, e tonë u qekeja me shkua, unyra u qekes, organizatorët e u qekes, si e kanë një mua Kosovën, kjo është e pa drejt, por çka kena me ba. Unë u boj thirrje, mos të harrojnë vujtjen, mos të harrojnë popullin e Kosovës, hangre pa hangre të i dalë në kofin shqiptarë, të i pritet, të i përcjellet, me ato hallet e veta të i majtë në shtëpia, të i... Unë e di çka kom pa ka dalin e ka hinë me lot në sy. T'jenë të bashkuam, edhe mos të harrojnë luftën, edhe mos të harrojnë ata si janë nëgë. Se këtë populli i Kosovës, edhe i Shqipënisë duhet mu quë, e me ba protest, sa të mujnë për ata u qekesi janë shku nëgë. E për familje tyne, për nona tyne, për motra, për fëmije, onorimin e pare kom me kanë bashkuam shqiptarët. Edhe mos me pas dallime me partije. Se bëllë, keni vujt, bëllë kena vujt. Unë e shprehi i dhënimin më të madh si u qekeja janë nëgë. Ata nuk duhet me kanë nëgë. Ata duhet me kanë Kosovë. Se kanë dhënë shumë për Kosovë. A nuk i dim na punë që ka ba mas lufte, që ka ba, që shë bat, u ka kop zemra, vraju si familje, vraju gra, vraju thmi, vraju plesh, vraju plaka, digjin djerë, mos të shko në Amerika, tënë ne ke shkrinjë edhe ne që ka. Edhe u boj thirrje tënë pushtetarëve të Kosovës. Tjenë të bashkuam e tjenë për një fjalë për këtë popull të vujtën, se dikuj ka shku djalli, dikuj qika, dikuj nana, dikuj baba, dikuj... Ju kanë djegë në zemë krejt, me tonë familje, me shtëpia, me shka kanë pas. Ta shëshirë Zotit janë mirë, janë rahat, me ja ditë Zotit edhe me marrë vesh njëri tjetër.